Shumë familje në qytetin e Durrësit vazhdojnë të vuajnë ende pasojat e tërmetit të vitit 2019, edhe pse kanë kaluar më shumë se 2 vite nga ngjarja tragjike që mori jetë njerëzish dhe shkaktoi dëme pafund. Në fund të këtij viti, ka ende familje që mbeten në pritje të zgjidhjes së çështjeve të banesave të tyre. I tillë është edhe rasti i pallatit me numër 8 në lagje me numër 5 në këtë qytet. Janë 48 familje në këtë pallat që ende nuk dinë se çfarë do të bëhet me pallatin e tyre. Një prej banorëve të pallatit u shpreh për Adrianet se pallati ka pësuar çedim dhe kthimi në të është me rrezik. Ky ka ikë shumë nga tërmeti i parë, nuk bëhet fjalë i shtatorit dhe i nëndorit, po tani është rreth 70 cm i çeduar, ka ikë në gjitha drejtimet dhe kishte shkuar me si se po bie. Për në Durrës është pallati më i çeduar. Ky ekziston tani për tani, edhe nuk ka shumë mundësi lëvizje më vogël që mund të bëhet, tërmet apo edhe fatkeqësi të natyrore të tjera që mund të ketë, ki mund bie se s'bëhet fjalë. Ai shpreh se kërkon ndihmë nga shteti, që të thuhet fjala e fundit për pallatin me shpresën se nuk do të merret një vendim që do të vinte jetën në rrezik 48 familjeve që jetojnë në të. Kërkojmë ndihmë për këtë, është shumë shumë i rrezikshëm. Edhe institutet e ndërtimit e kanë gjerë të pabanueshëm, të rrezikshëm, edhe kanë gjerë përshemje. Po tani këtë po vazhdojnë avash, nuk dihet arsyet, ndoshta s'kanë edhe fondet, po nuk dihet arsyet, po ki, ne jemi tepër në rrezik këtu. Edhe kanë komsor që të kalojnë. Edhe ekspertët kanë cituar jo vetëm për ne që jemi banor, po edhe komshit i ka shumë, sepse të bjerë pallati i mbërë dhe komshit, të rrethë për qakë, shumë shumë i rrezikshëm. Edhe ke këmi ndihem tani nga shtet, këtu ka edhe familje që rrinë me kella majtë vojgjë, vejgjës tani mrena, se rrenë një një tjetit, thasë në fort, në fort, pa kur bjerë se në fort, ma. Kja gati për tra, e shiko një vetë, jeshtë. Banori thotë se bashkia ka adresuar rastin tek Instituti i Ndërtimit dhe profesorët e tij pritet që të marrë një vendim. Tani kemi hyrë vitin 3 që këto vazhdojnë me studimet e këtyre pallateve. Po, puna këtyre tani inxhinierët e kanë dorë se profesorat që i kanë kaluar ke profesorat, ato jashtë inxhinierëve tani kanë gjerë liç që i kalojnë ke profesorat për të kontrolluar. Edhe profesorat tani ki nuk jeton më duhet bjerë se s'bëhet fjalë kësa. Fillimisht u përcaktua me dëmet DS2 dhe më pas DS4, pallati në këtë lagje është një nga më të dëmtuarit në këtë qytet dhe zgjidhja duket se do të mbetet për vitin që vjen.